Projekt rezoluta e propozuar nga socialistët hyn në agjendën e kuvendit për shqyrtim dhe miratim. Dokumenti përmban 8 pika mbi të cilat është ndërtuar vizioni politik i shumicës qeverisë, e cila kërkon edhe një bashkëpunim nga partitë e tjera politike për thellimin e reformave të mirë qeverisjes, sundimin e ligjit dhe antikorrupsionin për Shqipërinë e vitit 2030 në Bashkimin Evropian. Dokumenti që mban firmën e kryetarit të grupit parlamentar socialist Bledi Çuçi ka marrë mbështetjen e të gjithë grupit më të madh parlamentar që udhëheqi jetën në kuvendin e Shqipërisë. Projekti rezoluta kërkon të nxisë frymën e dialogut konstruktiv politik dhe institucional brenda kuadrit kushtetues, ndërmjet të tre fushave kryesore të pavarura si pushtete, kuvendit, qeverisë dhe pushtetit gjyqësor. Synohet rritja e rolit të parlamentit në përshpejtimin e procesit të antarësimit në Bashkimin Evropian. Në dokument propozohet thellimi i luftës ndaj korrupsionit, veçanërisht për sektorët më vulnerabël si kadastra dhe të drejtat e pronësisë, taksat, doganat, arsimi, shëndetësia, përdorimi i fondeve publike, prokurimet publike dhe infrastruktura publike. Socialistët duan nëpërmjet kësaj iniciative të garantojnë pakthyeshmërinë e reformës në drejtësi, duke ruajtur shtyllat e miratuara në vitin 2016 dhe jo më pak e rëndësishme, deputetët socialistë propozojnë ngritjen e një komisioni të posaçëm parlamentar, i cili do të adresojë ndërmarrjen e reformave që synojnë sundimin e ligjit dhe antikorrupsionin, duke rekomanduar dhe masa konkrete për ndryshimet mundshme ligjore dhe institucionale, të cilat sipas të majtëve duhet adresohen në secilën fushë nga institucionet përkatëse. Ky komision, thuhet në dokument, nuk do të synojë kuadrin ekzistues kushtetues e ligjor për ngritjen e institucioneve të pavarura të drejtësisë.